Poli, për dy. Atëre, me një fjali se duat se është gjuna të argjojmë kohë televizive për shpërqendrim. Jemi në situata shumë të rëndësishme për opozitën, për drejtsinë, etj. Bëhet fjalë për një ish kryeministër dy herë, etj. Aq ka patur Shqipëria, që kur ka filluar vjedhja sistematike nga vitet 2004, katër njerëz e kanë drejtuar këtë shtet. Fat Osnano, Ilir Meta, Sali Berisha dhe Edi Rama. Por, tani, për gjithë to, se tu është histori koti, tani gjenë zburimin, do të ashu. Ajo çështja e masës, është, nuk ke luan topit me dokumenta, me video të të tregoju në kraja, ku kërkoj e që në imunitetit për arestim, ata i thoshin, do prish provat, po jo, më dha, nuk e kemi ardhur asë për provat, asë që do ikin nga Shqipëria, kemi ardhur vetëm sepse sfidoj, nuk e thot, asë sfidoj, nuk është paraqitur për të marrë njoftimin, niku kjo. Diferenca e Berishës me drejtsinë, me Trumpin është që Trumpi sulmon drejtsinë, po është e vërtet, e ka ulur tepin gjatë fushatës, ishte tjetër histori kur kishte gjyqet, por nuk sulmon gjyqtarin e vetë, nuk sulmon prokurorin e vetë, nominalisht si që bën Berisha, ka që thjeshtë. Okay. Tani, ajo që duat të temë... Se sulmon prokurorin e New Yorkut... Ajo që duat të temë, ajo që duat të temë, në 38 vite, me nga një studim, i FMN-s, rezultojnë rreth 28 miliard euro të zhdukura me letra, pa marrë këtu parasysh raportet e kontrollit të lartë të shtetit ndërmjetës. E gjithë kjo pasuri e zhduku, kush e zhduku, kush e vodhi dhe ku është? Dhe kjo pasuri dhe ky bilans me gjitha nuk ka i kuq, i majt, legjendar, historik, i gjatë 2 metra etj. Kjo ka ardhur koha që kësaj t'i bëhet një veting, sepse nuk është bërë eter. Nuk është bërë eter, është këtu, është vila. Lexoj atë dosje ti. I shiko ti diç të njëjtin e tim dhe që po ndiqet paraprakish për mua për Edi Rama. Se vërtet Edi Rama futet në politik, Sali Berisha thot me 70 metra dhe Edi Rama thot me 2000 euro dhe me shpinë tek 21-shi aty me 2000 euro në bankë. Po të ndjekësh këtë hetimin llojin që të thashur që e quan ti me kështu, Meri Mang, po dhe intelektual, po të duash, ajo të nxjerr në pasurira dhe në para të frikshme. Tani ti e duke më vazhduar avazin, unë po ju këshilloj vetëm kaq. Në qoftë keni pak fuqi te zoti Berisha dhe te njerëzit e saj, thuani se po bën gabim të përsëritur, i cili është që betejën juridike e bën me sy. Edhe në vetë në për studio, okay. Kurse kur vetët e spaku, yes, dhe kur vetët e gjykata bën betejën politike, dhe kjo çfar ka bërë? Kjo ka bërë që vetëm poshtë e më poshtë, kjo i ka detyruar të bëjnë më profesionist, të kërkojnë ndim nga agjensit e tjera dhe të bëjnë dhe më të madhë jetimin. Vetëm kjo loj sfide, kjo loj arogance, dhe kjo është rruga, ose rruga tjetër është fitoni, me atë që jam unë që thua ti, ore do bëjmë që për zgjidhjet se kemi arruar zgjidhjet. Okay. Fitoni në 2025, biles ju duhet shumë vota, dhe rëzojni me kushtetuese, e tha Dumani, ju a tha në parlament, ju na keni krijuar, blidhuri dhe na zhbeni, ka që thjesht është. Dhe vini një drejtësi tjetër, dhe okej, dhe unë prapë me atë do jem. Por, tani, të bësh të ty në ajë kështu dhe të flasësh në ajër, jo po kalon nga Trumpi, jo, por e kemi një gjë që po ndodh. Paralel, është minuar opozita, është ku thret Çameti, se të rriqet zvar nga çështja Berisha, dhe fuqizohet dhe mbahet në këmbë, e lexove Der Spiegel i ditë. Për mua është i mbaruar, edhe botërisht Edi Rama. Kush e ka në këmbë? Poli, se jemi në lidhje, dua dhe ti le edhe një minutë burimit, po. Okej, po burimi, minuti i fundit për ty. Poli, unë plasi gazetari, si militant. Ti bërë tani, i bërë një tribun politike. Të kuptoj, ti pësë gazetari, ki voton, ki aty, si voton aty, si jam aty farë, unë voton e te, unë gazetar. Mos më duhet fare, se piton bërë, ta mërë, është e pa mundur. Jo, nuk foli, burimi, nuk foli. Edhe njerë, mos më do tuat fare, që ta vjedhin, fare. Unë duhet i decija të funksionoj. Ose ka më bërë Ti kupton se Trumpi, i bëhet vonë për Amerikën Trumpi? Ti kupton se Trumpi do të zgjidhet që të mos shkojnë në burg? Ku janë gjithë tarë? Poli. Ne gjetarët nuk hyjmë të fare të lojë. Ne gjetarët duam rregulla loje të qarta. Pastaj ti të kushtoj. Ti je në ato që më ka ardhur më tundus me këta. Çfarë se gjetarësh? Çmo kam unë fizikisht? Unë dua, i ka marrë dhënësh, ky popull jeni këta njerëz keni këto të durojeni.
Unë dua rregulla lojë të qarta. Kur në Shqipëri sa të vjen zgjedhje, drejtësia fut në burg, 2 vite, 1 vit e gjysmë, një beleri, në opozitë, në futa në burg ta që kanë zgjedhje, kjo më hapet mua. Po ashtu, sot e njëherë, drejtësia në Shqipëri, që thot vjen nga Amerika, dhe pengon të një politikan të bëj fushat, kjo nuk duket e rregullt. Po ti pastaj nuk është problemi, të kuptoj vëlla. Kjo është mirë, ju ka ardhur psika në mbajtës, por nuk është rolim, nuk jam politikan. Okej, burime, lutem përmbyllje se janë përtej limiti. Kaq, unë sa po ndjam një herë sot, se drejt akuzoj, ai do prop, kaq do. Gjens burimi. Në shkollën e Strasburg, sa më se Gjens burimi Poli Hoxha, shumë faleminderit të dyve, kënaqësi shumë të kisha në këtë bisedë. Ju premtoj që do të kem sërish po e bëj ftesën publike në një debat më shumë se 30 minuta, kështu që e keni ftesën publike të dy për të përballur idet në mënyrë qytetare siç dini ju. Faleminderit.